A e zën nëma e gruas burrin pse rrin ndonjë natë me shokët? Edhe mund ta zej. Edhe mund ta zej, që s'bova ki. Edhe mund ta zej. A e kuptot pyetjen? A e zën nëma e gruas burrin, pra mallkimi, se nëm i thon mallkimit. A e zën thot mallkimi i gruas burrin se ai rrin ndonjë natë me shokët, pra vjen me vonesë. Allah, që s'bova ki? Po edhe mund ta zej, ku e diun. Logjikisht, jo, se si ka hyrë hak. Nëse jo është përgjigj në të gjitha kuptimet e fjalës, ekonomikisht, fiziologjikisht, shtatërisht, e kështu me radhë, ne i me shokët, çfarë problemi ka? Pejgamberi alayhis salatu wassalam tha, o gra, ju thu drejtu grave, ipni tha sadaka, ipni sadaka. Se kom patha që jeni më shumë të në xhehenem. Edhe ata thonë, pejgamberi Zotit, po pse? Pse ne në xhehenem? Tha se ju mallkoni vend e pa vend, një nga arsyet. Mallko burrin se rri me shokët. Po le të rri me shokët, të rri me shoqe, burri. Po më mirë me shokë se sa me shoqe. Të falë Allahu, të falë. A, kur burri lumen që e bo rrugë këtë punë, rrit not për not me shokët, prapë s'ket pse të mallkosh, merë burrin, ule si burrat, hajde burr tu, po hajde pi një kafe herë bashkë. A je martu me mua, apo je martu me shokët? Daj këtë muhabet. Nëse je martu me mua, duhet vishë në shtëpi shoku. Nëse je martu me shokët, hajde vazhdojmë procedurat, vazhdo me shokët. Pra nëma apo mallkimi nuk është në traditën e një besimtari të mirë apo e një besimtare të mirë. Nuk ka qenë traditën e islamit mallkimi kurrë edukat. Mallkimi është mungesë durimi ndaj caktimit të Zotit.